Sala e Komisionit Parlamentar të Ligjeve është bërë arenë polemikash mes zëvendës kryeministrit Iliru Smaili e kryetarit të Komisionit të Ligjeve Spartak Ngjela për dekretin e presidentit i cili ktheu mbrapsht për rishikim në kuvend ligjin e legalizimeve. Komisioni Parlamentar nuk ishte kuorumin nevojshëm sot për të diskutuar ndryshimet e reja që paraqiti vetëm një ditë pas miratimit të dekretit nga presidenti i Republikës Republikani Arjan Madhi. Debati është zhvilluar gjatë gjithë kohës së papranimit medias dhe shoqëruar me cejake të shumta të antarëve të komisionit brenda jashtë të sallës së mbledhjes. Polemikat janë përqendruar në mundësinë e shqyrtimit të propozimeve të reja për ndryshimin e ligjit të legalizimeve paralelisht me dekretin e presidentit të Republikës. Rregulloria e kuvendit në nenin 86 të saj parashikon që komisioni përgjegjës në rastin konkret ai ligjeve e shqyrton dekretin vetëm për çështjet e paraqitura nga presidenti i Republikës dhe harton një raport i cili përmban mendimin e komisionit dhe sipas rastit edhe propozime për nenet veçanta të ligjit. Por avokat Spartak Ngjela ka ruajtur pozicionin e tij një ditë më parë duke u shprehur me sa duket i pakënaqur edhe me propozimet e reja për ndryshimin e ligjit të legalizimeve. Shkelja kush ato të s'është kjo. Prona nuk mund të merret tjetrit pa shpërblim. Për efekte sociale, individi është detyruar të bëjë kontratën, deri kaq mund të detyrohet me ligj. Çmimi i pronës duhet të paguar. Dekreti i presidentit e konsideron shkelje kushtetuese që pronën tjetrit ja marrësh pa ja paguar. Kompensimi nuk quhet pagim i menjëhershëm. Kushtetuta do pagim të menjëhershëm, dakord? Mbas kësaj, ky është diskutimi. Forcat do ndahen, kushtetuta do dhe kodi civil do këtë gjë, që prona paguhet. Nga deputetët e Partisë Demokratike pas konsultimeve në sallën e komisionit, u bë ditur se për shkak të mungesës së numrit të deputetëve, mbledhja do të zhvillohet ditën e hënë. Pritet që komisioni të përcjell kuvendit të Shqipërisë një raport për dekretin e presidentit të Republikës, por edhe për vlerësimin e propozimeve të reja. I kontaktuar në linjë telefonike, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Republikane Arjan Madhi deklaroi se është në negociata intensive për të gjetur formulën më të përshtatshme për ligjin e legalizimeve.